Përshëndetje gjithë shikuesve televizionit Skan dhe të emisionit Në Fokus. Sot do të flasim për një temë shumë interesante, për profesionet e reja, cilat janë trendet në vendin ton, cilat janë profesionet që paguhen më shumë, çfarë skills apo aftësish duhet të ketë dhe cilat profesione ndoshta nuk do të jenë më të aplikueshme në tregun shqiptar pas disa kohësh. Do të flasim me katër të ftuar. Kam kënaqësinë të kem Anajt Kaloti, shet influencer media industry, por dhe gazetar. Zoti Kaloti, mirëmbrëma. Faleminderit për ftesën. Faleminderit Anajt. Gjithashtu zonja Rinda Zhupani, ekspert e ekonomisë. Faleminderit zonja Zhupani. Faleminderit për ftesën. Së bashku me ne ndodhet në Crown Team të majt zoti Dritan Mezini nga Dua Pun. Besoj zoti Mezini do na jep një informacione se çfarë ndodhet edhe me aplikimet edhe çfarë kërkohet. Padyshim sa të mundem. Gjithashtu dhe zonja Romina Radonçiçi, ekonomiste. Zonja Romina, mirëmbrëma, kënaqësi që ju kam sërish në studion e Në Fokus. Ndjekim një insert që ne kemi përgatitur lidhur me profesionet e reja dhe rikthehemi sërish në studio. Agjencia Kombëtare e Punësimit nëpërmjet programit të vetëpunësimit i cili ka si qëllim nxitjen e vetëpunësimit nëpërmjet krijimit të sipërmarrjeve të reja të punëkërkuesve të papunë të interesuar, është një program një vjeçar për mbështetjen e sipërmarrjeve të reja nëpërmjet të cilit ofrohet trajnim për sipërmarrjen dhe zhvillimin e planeve të biznesit për aplikuesit si dhe grante. Programi subvencionon për të gjithë të përzgjedhurit që kanë një ide biznesi grantin për ngritjen e biznesit deri në masën 500.000 lekë. Nga ky program mund të përfitohet vetëm një herë. Ndërkohë lidhet me nxitjen e punësimit dhe formimit në punë të praktikave profesionale. Sipas këtij programi, aplikantët janë biznese punëkërkues, të cilët mund të përfitojnë vetëm një herë brenda një periudhe 5-vjeçare. Pas plotësimit të një sër kritereve, bizneset mund të përfitojnë deri në 20% të fuqisë punëtore. Konkretisht, për të rinë deri në 29 vjeç, programi punësimit subvencionon. Për 4 muaj, për të gjithë pjesëmarrësit në program të kompensuara në muajin e 5. Tregu i profesionistëve ka ndryshuar duke u përshtatur me kërkesën për rritje të mirëqenies së qytetarëve, krijimit për një jetesë me standard më të lartë dhe cilësore, si dhe shëndet të mirë fizike mendor. Tregu tashmë ka përballë një njerëz më të formuar, më të vetëdijshëm, të përgjegjshëm për atë që përfaqëson, duhet të përcjellë në ambientin e tij dhe në shoqërinë e tij. Në pasqyrimin e mësipërm, ka patur një azhurnim të profesionistëve ku sektori privat veçanërisht ka përparuar në krijimin e kushteve për profesionet e reja, të huazuara nga vendet e zhvilluara, të cilat njohin më mirë popullatën, konsumatorin e produkteve dhe shërbimeve, zhvillimet, tregjet, risjet, avantazhet dhe problemet e konkurrencës në botën digjitale. Të organizuar sipas fushave dhe sferave përkatëse jetësore, profesionistët e rinj apo profesionistët ekzistues, të cilët po gjejnë çdo ditë më tepër zhvillim në vendin ton, paraqiten. Profesionet të teknologjisë informacionit, data manager, zhvillues webesh, IT në fushën e sigurisë, tutorim online sipas specialiteteve, zhvillues lojrash, artist. Profesionet lidhura me rrjetet sociale, websajtet si dhe punën online, zhvillues aplikacionesh dhe software të tjera, vlogger apo blogger, marketing dhe shitje online, content creator, dizenjator, fotograf, kurator imazhi digital, konsulenca dhe puna administrative në distancë, konsulentët e biznesit, asistent online, regjistrim të dhënash, data entry. Në fushën e investimeve, profesionistët të rinj të cilët njohin tregjet e investimeve, menaxhim portofoli, strategjitë e investimeve, tregtimin e titujve, negociatën dhe shitjen. Në tregjet e investimeve dhe inflacioni është i ri, konsulent tregjesh financiare dhe investimi, broker dhe trader financiar, broker të cryptocurrency, broker në tregjet e sigurimeve, agenti pasurive të palueshme, apo dhe në fushën e shëndetit po rriten profesione si psikolog, nutricionist, dietolog, life coach, mentor dhe meditim, sportet medituese, yoga dhe instruktor fitnessi. Këto ishin disa nga profesionet e reja që ndoshta mund të konsiderojmë të reja për vendin ton, padyshim. Anaj, cilat janë profesionet e reja për fushën që ju punoni, atë media industri? Mira, tema është gjithashtu interesante, të falenderoj që na ftove të flasim në këtë panel në lidhje me profesionet e reja. Është një treg që po zhvillohet shumë në teknologji i cili përdit sikur nxjerr profesionet e reja. Domethënë, duke kuptuar defektet e rrugtimit dhe duke parë që nuk marrin dot eficiencë maksimale në përfushata marketingu kryesisht. Fillojmë dhe të kuptojmë, bëjmë analiza ku na hasin problemet në këtë proces dhe gjithmonë na hallt na dalin profesionet e reja, të tipit që nëse më përpara nuk ishte shumë e rëndësishme që dikush të shkruante mbi një video apo mbi një foto sepse informacioni fliste vetë,
sot video, foto, apo çfarë do lloj produkti qoftë kërkon dhe një tekst poshtë, kështu që do të një to janë ato që ne quajmë content creator. Content writer janë këta, shkruesit e mirë. Content creator janë këta të tjerë që bëjnë fabulën gati, një profil i mirë biznesi apo që shet shërbim, produkt, gjithçka. Kërkon që në botën që jetojmë kërkon një informacion pak të në video, po thuajse një në dy apo në tre ditë. Nuk iku më koha kur ne bënim një reklam dhe nxirnim thjesht në televizor dhe mjaftoheshim me aq dhe mbyllim sezonin, le të themi. Tani bënim një reklam në 2-3 ditë që ne të marrim më pas herë vëmendjen e audiencës sepse kjo rrëmbehet shumë kollaj nga ata që postojnë më shumë. Ju thoni me i fabul të ndryshme çdo 2-3 ditë vazhdon. Fabula mund të jetë e njëjta, ama kontenti që zhvillohet duhet të jetë sigurisht që duhet të jetë kaq shpejt, kaq shpejt është bërë. Po, influencers media industry, domethënë njerëzit që po influencojnë nga rrjetet e tyre, po shtohen çdo ditë dhe më shumë dhe këta. Është një treg që ne po thuajse kemi 3 vjet që mundohemi të edukojmë, sepse ndodhin dhe nga këto çuditërat që duke qenë që janë tregje të reja dhe të pakonsoliduara, njerëzit ja pusin çmimeve si mbas shefit, më kupton, vendosin ca linjat vetat që nuk punojnë me pa 3.000 euro apo pa 5.000 euro. Po, ka dhe, ok, këtu flasim për influencerët, besoj. Ky lloj tregu, po, ky lloj tregu ka dhe ca shifra më të larta, le të themi. Profesionet e reja janë më të paguara se po themi media klasike. Sigurisht, sigurisht. Por mos hyjm pastaj tek ajo që po flisim në reklama ChatGPT Pro apo edhe doja të pyesja për shkakun, ne kishim dhënë një herë ChatGPT për këto që janë content writers, apo content creators, a do ju vi fundit e këtyre profesioneve të reja tani me inteligencën artificiale? Gjithmon, apo njeriu do t'i tej kaloj? Gjithmonë do ketë një njeri që do t'i japë informacion robotit. Po. Më kupton? Do zhvilloj një profesion njeri po, që do... Po, thjesht do heqin pun këto 10 të tjere që bënin një të njëtë. Ky do japë informacionin që këta 10 njerëzit bënin këto punë dhe ai do bëj punë për 10 vetë, ama gjithmonë duhet një njerëz që të jetë në kontakt me nuk do ta. Jo, na vjen mirë që nuk na shkalohet si njerëzore. Nuk mund ta shmangin dot sepse është njeriu dhe ai që do përmirësoj robotin. Në qartë. Dritan, si më pret tregu këto profesione të reja? Me shumë dashuri. Me shumë dashuri. Në fakt është unë i bashkohem mendimit që është një temë shumë interesante dhe unë do të uroja që ti ta vazhdosh edhe në të ardhmen sepse sa herë që ne do mblidhemi. Sapo ta zhurnojmë profesionin dhe ne vazhdojmë zhurnojmë emisionin. Ne do të ketë gjithmonë ndonjë profesion të ri që është shfaqur. Para ca kohësh unë në fakt kam një temë që quhet puna e së ardhmes, edhe aftësitë, edhe është një thënie e ish ministrit të arsimit të Argentinës, i cili thotë që të rinjtë sotëm, që sapo mbarojnë shkollën, në ardhmën kohë derisa dalin në pension, do të ndryshojnë mesatarisht 7 vende pune nga të cilat 5 nuk ekzistojnë akoma. Me çfarë kjo duket dhe Shqipëri ka ndryshuar stili punësimi që ti hyje në shtet edhe dilje në pension. Nëse shikojmë nivelin global deri para 10, 12, 15 vjetëve, ne nuk kishim as iPhone, që të ishte kaq popullore, nuk kishim drona, nuk kishim Uber, nuk kishim Airbnb. Dhe po të shikosh, domethënë gjithë këto zhvillime teknologjike, qoftë në nivel global, por edhe në Shqipëri, kanë prodhuar profesione të reja. Kanë prodhuar profesione të cilat ne as nuk i mendonin dot deri para 10 vjetësh. Që tek menaxher, Airbnb menaxher, që tek inxhinier për drona, që tek shofer Uber. Uber janë, do të thënë, është një lloj shërbimi që ofrohet nga taksi, aplikacioni. Që tek ata që prodhojnë aplikacionin për mobile, as nuk mund të mendoj deri para ca vitesh. Do të thënë, a mund të quhet tani e re, a mund të quhet një diçka e re për 10 vjet? Kjo është për tregun shqiptar. Për tregun shqiptar, unë do të thosha që ajo t'ingëllon e re, sepse është vetëm 10 vjeçare ose 12 vjeçare, por me dinamikën sot të tregut në tërësi, e kjo fillon edhe, do të thënë, koha ka filluar të koha e që një profesion të quhet i ri ka filluar të shkurtohet shumë. Gjithmonë më shumë. Ka filluar të shkurtohet gjithnjë më shumë, do të thënë, unë e shikoj ndonjëherë edhe me djalin tim, që ndonjëherë unë i tregoj disa gjëra, tregojmë paksa si interesant me teknologjinë, tashmë ai a i thotë, baba, koma ti me këtë gjën e vjetër dhe për mua jo t'inglon gjë e re. Unë do thoshe që edhe në Shqipëri ka filluar kjo, duke ne jemi pjesë e tregut global, detyrimisht ka shumë njerëz që zhvillojnë profesionet të tila, dhe tek portali ynë ne kemi në mënyrë të vazhdueshme kërkohen gjëra të tila. Kemi një ndoshta një shifër, një statistikë për shkakun si qëndrojnë me profesionet klasike, financë, jurist, menaxher. Shikoj, ato dominojnë, ato dominojnë. Do të thënë, pse sepse, shikoj, ti mund të kërkosh sot një shitës. Po. Po ti mund të kërkosh një shitë, po themi një menaxher, do të thotë agent të shitjeve, mund të kërkosh një marketing,
Po sot, ti, ky është marketingu, kur e kërkon është klasiku. Pa. Po kur ti e kërkon me aftësit që ai duhet të ketë sot, që të njohë ChatGPT-n, që të GDP-n, që të njohë të njohë të të për, atër që të punoj me rjetet sociale. Atër e flasim për profesion të ri, apo flasim për të njëjtin profesion me aftësi të reja. Me aftësi. Unë do të them me aftësi të reja, po ju e caktoni më qartë. Edhe unë do thoj ai marketingu sërish, por ai ai marketing me vetëm për tradicional nuk mund të punë, është i papunësueshëm, po marketingu modern i është i punësueshëm. Do thënë këtu është ajo diferenca, terminologjia është njësoj. Për shkakun sot ne kemi turizmin mjekësor. Po, edhe ai. Po një menaxher i turizmit mjekësor është profesion i ri. Profesion i ri, vërtet. Do thonë nëse ne do thoshim ose kemi këto që miren me cyber crime, domethënë me krimin ose sigurinë kibernetike. Profesion i kërkuar në botë. Është më edhe bile është më i kërkuar në botë. Është nga më të kërkuar në botë bile. Besoj se Shqipëria do ketë shumë kërkesa tani mbas dodhive të fundit që. Po nuk është se do domethënë ajo në mënyrë të vazhdueshme ka kërkesa. Për shumë në Amerikë mund t'jenë rreth 1 milion pozicione vënde pune në krypit kibernetik të paplotësuara. 1 milion paplotësuara? Të paplotësuara. Po, shiko, logaritë që ajo është vetëm ka këtë emërtim, por nën profesionet në të janë të pafundme. Specializimet e ngushta janë të pafundme. Do të thënë, ajo prodhon, këto janë në nivel makro, gjithse cila prodhon, do të thënë, ne themi aplikacioni mobile. Këpër, po aplikacioni mobile prodhon UX, UI, ose atë ndërfaqen bazuar në eksperiencë, ose ndërfaqen një designer i cili duhet të bëjë atë në një mënyrë të caktuar. Ofron një shkrus i cili duhet që të kujdeset për përmbajtjen e saj. Ofron një teknik, ofron 7 profesione brënda. E qartë, kam një pyetje për të dy të përbashkët. Për gjithë të profesionet të reja, duhet një universitet, një diplom, duhet një certifikimi veçant, apo mjaftojnë skills, mjaftojnë kualifikime, apo eksperienca? Mundet, ose mundet të edhe ti për... Ose, a ne di kam shumë kontakt me të rinë, do shta di praktikën, edhe ti drita, nuk po të paraqitojnë. Ka marrë një shpull të mira para një jave, nga një djalë që punon për Metaversin këtu në Tiranë. Metaversi ka sill një studio të nën kontraktuar, jo të vetëm, për ads manager, do në njerëzit që bëjnë sponsorizimin Instagram, që të kryon një tipë klauzole me legislacion shqiptar për t'i këthyre mbrapsh të vëshën, sepse drejt dje nuk ka qenë e kësaj formë. Dhe në nga biseta me të, Arita të kuptoj, do më thënë që përveç se sa do që ne mundohemi të updatohemi, morë para ishte ndryshe, do më thënë ishim ne ata që ngisnim kalin dhe teknologjia ishte kali që shkonte nga ne të rishtim frerët. Tani ne thjeshtë mbajmë kali nga bishti dhe këta bënin trajnime për deri në 2 vjet para se si do ndryshojmë metaversin. Dhe jepnin njërën e 6 muaj për të mbajtur vendin e punës, jepnin trajnimet e 2 viteve që vinë. Do më thënë, a i pa para si gjën platformë, a i presupozonte se si do funksionoj platforma dhe se si algoritmi dhe inteligencë artificiale do ndimojnë më shumë bizneset në 2 vite në avans. Përse që to janë skills e mësuar? Këto janë nga 800 persona, kjo ishte zjedh një, unë e takova ishte i quditshëm, i ri, 27-8 vjeç. Por që, për të rikthyer pyetjes, do më thonë, është nga një herë është e frikshme se asne vetë nuk e dim ku shkojmë dhe asne nuk e dim a jemi përgatitur mjaftushëm. Deri në momentin që dalim para, zotria e tha shumë mirë që për të mbajtur një faqe Instagrami duhen 7 komponente. Duhet një videograf, duhet një fotograf, duhet një content writer, duhet një content creator, duhet personi që do postoj që do jeti materiali. Unë serioze, nuk është duhet ideali me dron, po duhet dhe drejtori fotografisë, po duhet për me bërë një gjithë thjesht, do 7 njerëz nga mbrapa. Imagino për të mbajtur, do më thë një, po themi një kompani që punon vetëm online, sa e vështirë që është. Do të thënë 7 njerëz ose 7 role, por që është vështirë që një njeri t'i luaj të gjitha. Çfarë kërkojnë për shkak të vinë punë kërkuesit te ju? Kompani, biznese besoj. Shikoj tani se ndoshta ne nuk ne kërkojnë kualifikime. Shikoj, nuk është puna për ta bërë situatën, nuk është aq dramatike, do të thënë ajo në radhë të parë gjithë secili duhet pranoj që është koha që ne duhet të forcojmë për shtatshmërinë krahasim ndryshimeve që po vijnë. Do të thënë ne duhet të mirpresim që profesionet e reja po vijnë. Ne ka mundësi që ne t'i përqafojmë, sepse pa dyshim që do t'na afrojnë edhe ne dhe një pozicionim më të mirë në tregë. Do më thënë ti je gjithje më i papunësushëm, sa më i tërhequr nga kaluara të jesh. Tani që si ndodhë kjo? Kjo ndodhë me një fenomen shumë interesant, që është të mësuarit gjatë gjithjetës. Dhe kjo me që realizohet,
Sigurisht që në qoftë se universiteti ecën hap pas hapi me tregun, dhe në universiteti e merr dijen e qëndrueshme, merr bazat. Por në jetën e përditshme ti s'mund të shkosh në universitet gjithmonë, do të thotë ke shkollat jo formale, ti ke kurse, ti ke kurse online. A pranojmë për shkak të punëdhënësit dhe të punësuar, për shkak qoftë se dikush është e bota, po quajmë ndoshta digital te kjo e krijimit. Absolutisht, absolutisht. Shikoj. Me çfarë diplome do ta marr? Janë elastik. Punëdhënësi sot nuk të pyet për sa kohë që ti demonstron që ke aftësi dhe kompetencën e duhur për të prodhuar. Kjo është gjë pozitive, se i bie që është thjeshtuar. Absolutisht, pozitive është edhe negative, sepse nga krau tjetër për shumë katër rinj që mbarojnë 4 vite apo 8 vite në universitet dhe ke një self-made në shtëpi për shkak që mund të jetë 15 vjeç, 18 vjeç që i zë vendin këtyre të tjerë. Çfarë do ta vendosë konkurenca? Gjendjet e gabuar në jetë është ana e profesionit, konkurenca e dijes. Ose universiteti duhet bërë më atraktiv, kjo është pjesë e sistemit arsimor kam përshtypjen. Këtu është ajo që pritën edhe që mbasi mund të jetë se dashi pa dashi në një biseda të çon ujë aty ku kjo mund të jetë dekryzimi më i madh i kësaj që ne po flasim. Sepse teknologjia po ecën me forcë më të madhe se sa universiteti. Që ne të ndryshojmë librat, të ndryshojmë sistemin, të ndryshojmë pedagogët dhe të informojmë ata është e pamundur. Dhe në krahu tjetër këto njerëz që bëjnë rin Google dhe YouTube gjithë ditën dhe ndjekin çdo gjë që nxjerrin mentor, për shkak që punojnë për kompani të caktuara, për metaverse, Uber, po, gjithë. Një aplikacion i ri që kishte dalë tani së fundmi, për shkak masolli një djalë zyrë, ishte super ide brillante. Dhe në Shqipëri kam përshtypjen që të funksionoj mirë, këta në kontraktonin gjithë klabe dhe fusin në klab një aplikacion ku lejohet që meshkujt të qerasnin goca dhe në basi që qerasnin, u hapte një linjë komunikimi me mesazhe midis tyre. Dhe ti në momentin që hyje në klab, në përmjet Google Mapit, në përmjet një aplikacion të lidhur me njëri tjetrin, në përmjet një aplikacion identifikohet që sa njërës nga kjo aplikacion janë të kjo klab. Bile me komunikim bluetooth. Ose ti për shumë mund t'jesh ku e di unë Londër, apo në një shtetë tjetër të botës, dhe hyjnë të klab, shef sa njërës janë në lajnë dhe i qeras. Pagesa dhe i 10.000 euro. Shikoj, gjëra interesante do ketë vazhdimisht, se ta lejon edhe koha re, edhe teknologjia tjere tjere, por në fund, gjithse cili duhet mendoj, cili është ai profesioni, cili do të siguroj mua të ardhurat mjaftueshme për të mbajtur veten time, familjen, e tjere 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 tjere. Nuk është se ka përgjigje magjike. Po, duket sikur janë profesionet e dedikuar më shumë te brezi i ri. Jo, shikoj, nuk është, këto janë profesionet pa brez. Jo, jo, kanë. Jo, shikoj, unë do të thoshja që ti mund të jesh 35, 40, 45, unë kam raste, do të thonë ti mund të futesh në botën e mediave sociale. Të futesh do të janë më të janë më të kufizuar, janë më të rrallë, sepse nuk kanë besim tek vetvetja. Mendojnë sikur këto janë të dedikuara për të rinjt. Ndoshta vinë prej sistemit arsimor. Jo, nuk ka po të lexosh dhe numrat, më fal që ndër pres. 80% e njerëzve që qarkullojnë në social media, për ta bërë më thjesht situatën, social media është Facebooku, Instagrami dhe gjithë që fëmijët e dinë, rrin fëmijët aty ato që na dinë nga ekran. Po, dhe nga krau tjetër, 80% janë nga mosha 18 deri në 35 vjeç. Kështu që skualifikon një lloj moshe, më kupton, është e vërtetë që nuk e largon. Jo gjithmonë, sepse kemi atë gjyshin e famshëm që e njeh gjithë bota, nuk e di e kemi parë, që vishet kështu me rroba të bukura. Një rast. Ka një rast, por në përgjithësi e përjashton moshën. Domethënë 9-15 dhe mbi 35. Kam një pyetje, ti ke studiuar jashtë? Edhe si ka qenë qasja me tregun e punës, kur ke ardhur, e si e shet tani mbas viteve që jenë në Shqipëri? Unë jam kthyer në 2008-ën, personalisht 15 vite, personalisht kam mbaruar për inxhinieri kimike. Kur jam kthyer në Shqipëri, po thuaj se ka qenë një profesion inexistent. Dhe përse dhe inxhinierit mirë fillt kimike. Kam aplikuar në disa kompani të vetme të shumë të paktat të cilat kanë qenë në prodhim në atë kohë, dhe kanë qenë të pjesë e specialistëve, pra ustalar, si që themi në Shqipë. Dhe nuk kishin nevojë për inxhinierit mirë fillt kimis që mund të prodhonin bojëra, mund të prodhonin detergjent, vaj, e të tjerë, po kishin disa specialistë,
që i thori kemi ustajnë, teknik, do të thonë në terma populore kemi ustajnë, që e monton dhe vëndë. Po tani, po tani si... Shumë të pakët ka qënë. Jo, pa diskutimin, ne kemi patur, për të kuptuar tregu si ka. Por tregu ka qënë, po thoi se për të rinë të cilët kanë studuar jashtë, kanë ardhur për të punuar në vëndin e... Dëmë thënë, atë që në fundë e përshia për një... Nuk ishte avantaj të studuarit jashtë atë dhe ka qenë një nga universitetet më të mira në Turqi, kanë punuar në Europë aktualisht me inxhinier, kanë qenë shumë të kërkuar Gjermania, Holanda, Spanja, Portugali, në të gjitha që kanë industri. Dhe në Shqipëri tani këto kohët e fundit shikoj shoqërinë time ose njerëzit të cilin mbarojnë inxhinierin jashtë ose edhe këtu në Shqipëri që kanë filluar që ti punësojnë. Po tregu më pikë se çfarë Dritani tani pranon. Në 15 do të thënë në një periudhë për 15 vitesh ka qenë një hap. Kush është punësuesi më i madh, është biznesi apo shteti i... Flasim për profesionet e reja. Që on ka përshtypjen që patyshim që është biznesi, mendoj që është biznesi. I përqafon më shpejt. Po, është më i përqafon më shpejt, i vënë në përdorim më shpejt. Shiko, i profesion i ri është punosh në distancë, do të thonë. Po, dhe për punë online, fakt doja të pyesja për punën online. Po, puna online, puna në distancë, kjo ka qenë ndoshta qose do thoshim në këto 3-4 vitet e fundit, kjo ka qenë më shpërthyese. Do të thënë është një transformim në periudhën gjatë Covidit edhe pas Covidit që vazhdon deri diku. Vazhdon deri diku. Për disa profesione kanë përshtypjen që shqiptarët janë shumë të do të thënë aftësia. E duan punonjësin ta kenë aty, do të thënë ta kontrollojnë ta. Aftësia që ti nuk besoj të ushtrosh profesionin tënd në distancë, edhe kjo është në një farë mënyrë një profesion tjetër. Po jo për profesion të rinj, për po themi të punësuar rishtas, për një të punësuar që e ke patur në kompani 2 vite, 3 mund ta lësh në distancë. Ti mund të bësh trajner në distancë, ti bësh trajner në distancë, ti bësh përkthyes në distancë, ti bësh programues në distancë, ti mund të bësh shumë, do të thonë ajo fjala distancë. Kanë probleme shqiptarët me konfidencialitetin, ajo fjala në distancë, nuk themi që e bën profesion të ri, por e bën një profesion që ushtrohet në kushte të veçanta. Që në një farë mënyrë ka disa cilësira të reja. Cilësira ka dhe përve kursimi, a? Ka nevoj për tavolinë, ka nevoj për kompjuter. Cilësira të reja, sepse ka impact në aftësi. Ke të aftësi të tjera që ty të duhet, që të shpresh, po, pa është mirë, pa mërësi se sot edhe qëndrimi ka shi punës në distancë, është... Duke që po e mbulen konsulentët, sepse në përgjithsi shumë specialistë, shkojnë si konsulentët dhe kompanijë që dikur thoshin që ne nuk do të rikthehemi më në përzyra, tash më kanë filluar të ndryshojnë mendje. Se shikojnë që ka më të tepër efektivitet, njerëzit e kërkojnë vetë, njerëzit duan njerëzit, prandaj dhe mu duke dhe ai aplikacioni, mu duke sa interesant dhe i çuditshëm se ka ikur ajo koha e vjetër kur ti ofroje një pije dhe ofroje bashkë për pije. Ajo është hapi parë, besa, është hapi parë. Nësa tani, asa të nuk e duan. Romina, ka ndo një trajtim fiskal të veçantë për profesionistët e rinjë, se i digjojnë për shumë përfaqësues të qeverisë që dalin dhe thonë që do të ketë nisma, apo dhe për start-upet e vogla? Po, shumë e vërtet, për nomadët digital ka një trajtim fiskal të veçantë, ato nuk konsiderohen rezident tatimor. Tani nomadë digital mund të jetë edhe shqiptar që... Sigurisht, nuk për është. Pra, nuk konsiderohen rezident tatimor për një vit, që ato... Për një vit, do më të paguajnë taksa, sigurime... Po, dhe ka një ligj veçantë për punojësit, pra, një ligj i cili është unik për të huaj sidomos, me qëllim që ato të njihen dhe të jenë legal këtu. Po në matë digital do të jenë vetëm IT? Jo domosdoshmë. Jo domosdoshmë. Çdo njeri që ka lidhje me teknologjinë. Gjithsesi unë do doja të flisja pak edhe për çështjen e sistemit arsimor në Shqipëri. Kemi një problem shumë të madh në universitete sepse nuk kemi updatim të kurrikulave. Sepse ne themi që mund të kenë pa updatuar kaq vite pafund. Ne po flasim edhe për ekonomikun, për shembull, degën e ekonomisë. Ke në kurrikul një program studimi që do të thënë në kurrikul që të studiosh aplikim kompjuteri. Ndërkohë që aty aplikim kompjuteri bën PowerPoint, Word që nuk ka vlerë fare, ndërkohë që ekonomisti punon në kontabilitet të digitalizuar. Pse mos ta bëj këtë në universitet? Çfarë do lloj? Patë më timsoj pas sepse duhet ta bëj. Është punë supermarketesë, sepse ne nuk gjenim dot një rast. Jo vetëm në universitet, nuk intereson ti. Po mirë, bëj si pedagog aty. Domethënë çfarë diskutimi ka, po duhet ndërhyj Ministria e Arsimit që bëjë ndryshime të tilla. Duhet dhe Word, duhet dhe PowerPoint, duhet dhe. Bëjnë që në gimnazë nuk i bën Tani po fillojnë me klasat e para coding. Bota nuk i bëjnë dhe nuk i bëjnë mirë. Domethënë ty të vinë në punë sot,
edhe janë me njohuri të ajo në gimnazë shumë relative. Janë me njohuri shumë relative. Minimalisht i duhet i dish ato. Po di pse bën ato, sepse nuk kanë laboratore që ata aplikojnë ato, marrin një letër edhe emën e kanë. Si hapet kompjuteri, si ndezet kompjuteri, si ndezet kompjuteri. Do të për të dërguar pije e përdorin këtë, ta përdorin edhe për pa. Bëni test me shkrim, nuk është se shkojnë në laborator kompjuter dhe le të themi aplikojnë. Kush duhet të bëjë ndryshim në ministria, arsimi domosdoshmë. Jo, më absolutisht universiteti. Mund të bëj universiteti ka pa laboratore kompjuteri, kështu që pse mos i fusi këto studentë në laborator kompjuteri, që provimin ta bëjnë aty në kompjuter. Pse mos futet studenti atje, pse duhet të pres dikë, domethënë sot nëse jam shumë dakord me drejtanin që është koha për të folur dhe për individin aktualisht, jo vetëm çfarë ofron drejta, por më ka shumë për na jemi se nuk ka laborator, ai dy pasqyra të ndryshme, se ka individ shumë të shkatur, të individi hyn te morali pastaj, më mirë rrim te edukimi. Jam shumë dakord me drejtanin që thotë që është koha që të flasim dhe për individin, që jo vetëm çfarë tregu ofron për individin, por çfarë unë ofroj për të updateuar, madje edhe më shumë se sa për të dhënë sa statistika, ne jemi të super të informuar si shtet, si qytetar, si qytetar në lidhje me teknologjinë. Nga krau tjetër dhe Ministria e Sipërmarrjes së Dona ka bërë disa hapa të mirë që shteti ti qaset kësaj lloj industrie. Unë nuk jam në i mbrojtë si mirë interesave shtetit, po në të rrasë më duhet të mbrojtë, sepse me të vërtet që jam bërë disa hapa, dhe të unë vetë personalisht nuk kam pas asë një lojtë lidhja si projekt në lidhje me këto, po kam bërë disa hapa të mirë. Pa një dhe të themi një të vërtet. Shiko, i Elbenia i ka paraprirë shumë dyshimeve të avancuar teknologjike. Ajo është si... Ajo edhe i ka mundësuar. Edhe kodimi. Jo, për nuk arëndësi, për që qërë se po themi nga impakti që ka si përdorus. Nga shmangja nga sporteli e realizoj ato. Nuk arëndësi, një avë një kodë. Po, por që në rastin e në start-upeve, do t'jap një informacion në gjithë botën, jo vetëm në Shqipëri. Statistika që konë. Nga 100 që nisë, 97 dështojnë vetëm 3 a dalë. Këto të 3 quen unicorn. Nëse këto ja dalin, po, nëse këto të poflasin për start-upe si Uber, si Uber start-upe, nëse këto ja dalin, to që janë unicorn të shkojnë me vlera miliona dolarë, dhe justifikojnë këto 97 të tjere që dështuan. Në kjo është filozofia e shtetit, që investon të 100, që nga 100 të dalin 3, dhe këto të 3 tjenë sa për 300. Nuk është shtetit që investon, nuk është, kur vjen për atë start-upet, dhe të start-upet e këto kompanit e reja, po si do mos për start-upet, është e vërtet që në 100, po themi 95% dështojnë në vitin e parë dhe në vitin e tretë. Do më thënë, ka një kohë. Në ato që ngelen, jo të gjitha janë unicorn. Unicorn janë pak edhe në botë. Kam përshime duhet të kalen 1 miliard... Unicorn duhet të kesh vlerësimin bi 1 miliard dolar, që ti të quesh unicorn. Do më thënë, dhe nuk është vetëm shteti që investon, shteti krijon një paket vetësuse, që në rastin, edhe në rastin ton, është ofruar diçka. Por është në përgjithësi ekosistemi që e stimulon këtë gjë. Janë njerëzit me ato që quhen ëngjët e biznesit, janë investitorë. Po një listë e shkurtër terminologjia dhe për ëngjët e biznesit të na. Ka bërë ndërgjegjësime, ka filluar kur dolën nga stacioni i trenit në Eindhoven, për shembull para 2 javësh nuk ditë dot pa marr një kartë. Kartë për çfarë duhet tani? Kartë për të dalë nga stacioni i trenit dhe për këto lëvizjet kryesore të me autobusë të qytetit. Okej, të duhet një kartë. Dhe ti nuk ditë dot nga stacioni pa marr kartën. Po si hyre? Hyre nga Gjermania, me tren, dhe zbrita në Holland. Po. Në momentin që zbrita, nuk dili ato, nuk kuptohet dhe shimja gjithë njerëzit që hyni dhe dilin me kartë. U detyrova që të kërkoj informacion, shkolla bërë pagesën, sigurisht që në automat, nëzori kartën dhe përdori ato për sa ditisha. Në disa raste ti mund të apështë të detyruar. Nuk ka nevoj që ta edukosh dhe ta... Mose le me dalë, do të amarin s'ka kushkër. E qarë, kështë një zidë alternative. Do të ndërpresim pjesën e parë, tu për një apsirë shkurë publicitare dhe rikthehemi pas pak. Jemi në fokus dhe flasim për profesionet e reja me Dritan Mezini, Romina Radonçiqi, Anajt Kaloti dhe Rinda Zhupani. Dritan, po na tregoj për eksperiencët e Microsofti, se nuk do i lëm pa thënë gjitha. Shiko, unë për parë sa të them një eksperiencë shumë interesante dhe Microsofti, duhet të them një shprehje tjetër, që është analfabetet e sotëm, nuk janë ata të cilët nuk din të shkruajnë dhe të lexojnë, por janë ata të cilët nuk din të mësojnë, të çmësojnë dhe të rimësojnë. Do të thonë, dhe kjo në një farë mënyre, i hapë rrugën pikrish atyre
njerëzve të cilët do duan që të investojnë në mënyrë të vazhdueshme, për aftësitë të reja, profesione të reja, mësimin vazhdueshëm. Dhe unë do thosha që ky është profesioni më i mirë i sotëm në së ardhmes, aftësia gjithë secilit që t'i përshtatet kushteve të reja. Dikur në 2012, në vetë pjesë e një grupi studimor në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në fakt ku kam jetuar edhe prej shumë vitesh, kam jetuar shumë vjet, edhe vajtën e Microsofti, Bill Gates. Dhe gjëja e parë që ata na bënë, na futën në një dhomë dhe na thanë, kjo është pjesë e ardhmes. Shtëpia e ardhmes. Futemi ne aty, çfarë ishte atje? Atje ti futesh dhe mbaj mendun, ne kishim celular në atë kohë. E hodhëm celularin diku në një që sot i shikojmë ne dhe janë pjesë. E hodhëm diku në një vend si me xham dhe filloi të karikoj. Që ishte kjo që kishte të bënte me atë që sot ne e shikojmë pa fill, domethënë karikimi pa fill. Ti vë gishin diku në një ekran dhe ajo fillon të lexon të shenjat e jetës. Dhe në momentin që ti lexon shenjat e jetës, ty të shfaqen mjekët që të ndjekin dhe të thonë se cili është e frikshme në një moment dhe ti thuaj edhe ka qenë 2012, do ketë qenë pak e frikshme. Në 2012. Për një moment i thotë tani jemi për drek, po. Vëm ato të virtual reality, augmented reality dhe ne vemi porosisim pica sikur ishim tek pica. Do të thonë në një farë mënyrë. Edhe për mua që vjen nga bota e teknologjisë ishte pak e çuditshme. Pa ju testuan të gjitha ato që do ideshin më vonë. Të gjitha ato që do ideshin më vonë në treg. Dhe ajo unë e lidh me atë që tha më herët që sot ka grupe kërkimore shkencore etj. Të njëjtën gjë unë eksperimentova në fakt tek MIT-a me Internet of Things, me atë që quhet interneti shumë gjërave. Domethënë sot ka grupe shkencore, ka etj. Domethënë profesionet e sotme dikush i ka projektuar, do të thënë asgjë nuk është. Do të thënë ajo që ne shikojmë sot ka ndodhur para shumë viteve, janë një kategori që trajnohen, krijohen kurrikula e gjithë, edhe tani në një moment kur tregu bëhet në një farë mënyrë i gatshëm nga pikpamja teknologjike, po dhe një lloj pjekurie, një lloj gatishmërie, shfaqen. Do të thënë, kështu që në një drejtim të tillë unë do thosha që ne duhet që ta ndjekim ecurin, sigurisht teknologjia ndihmon, por nuk është e vetme. Do të thënë është ajo që diskutuam më herët, që u tha përsëri që pa njeriu akoma japim një pozicionim të fortë, por për njeriu digital, njeriu që do digitalin, njeriu që di të shkruaj, njeriu që di të mendoj. Do të thënë jo një njeri, nuk është më koha e njeriu normal, njeriu të zakonshëm, njeriu ka ndryshuar konceptin e njeriu normal, se patjetër për njeriu normal ishte një Friedman, një gazetar i New York Times, që në librin e vet kishte pyetur që si e imagjinon botën pas 50 vitesh dhe kishte thënë që një fabrik me robot, një qen dhe një njeri, roli i qenit është që të largojë njeriu, mos futet në fabrik, ndërsa roli i njeriu normal pas skills është që të ushqej qenin. Nëse ti nuk ke skills janë të domosdoshme. Rinda, cilat janë programet e formimit profesional të ne, domethënë, jemi pak të updateuar? Atë që tregu duhet të ofrojë? Atë që thash pak edhe më herët, unë mendoj që duhet të filloj të paktën këshillimi ose ndryshimi kurrikulave duhet të jetë në një strategji e qeverisë shqiptare, duhet të filloj që jo vetëm në universitet. Juve ekspertët, a ju pyet qeveria? Ekspert, duhet pyesim ekspertë. Do të rajë tona, keni aktivitete se ndoshta për të ndosur disa burë të vetë. Për treguar se çfarë dim bëjmë, merrem pas here duhet ta demonstrojmë dhe pa pagesë. Bëjmë projekte të cilat ne vetë ofrohemi thjesht për t'i treguar se si funksionon, sepse janë ca njerëz që nuk e njohin si funksionon. Nuk kanë përshtypjen që nuk duhet të filloj që në universitet. Nuk e njohin, domethënë edhe nëse mbajnë disa, po themi, nëse po themi shteti do kishte një IT shumë të mirë, mbas takimit që unë bëra me djalin e metaversit, do isha gati që të mos më pranonte dot IT-ja me ato informacione që unë do i shkoja. Sepse unë, po unë vetë nuk isha besim te ky njeriu që lash mbrapa, si tha zotria, te kjo që çmësolla. Mund të për të mësuar diçka tjetër më të mirë. Kështu që gjithmonë dalin teknika, janë ca kleçka, ca tools që i krijojnë vetë, që kanë super inxhinier që i bëjnë, për dhe për të lehtësuar punë dhe për ta shtrirë më gjërë në rrjet dhe me kosto më të ulta, ka gjatë gjithë kohës teknika. Që ty të mbajnë të updateuar dhe të mësosh. Tani si mund të merresh vesh, ne të dy kemi pas emisione e famshëm në televizionin gjitur dhe kur flisim me IT-në e Klanit, nëse të kujtohet, nuk është që ishte i bindur shumë për atë që ne po thonim, po kur emisioni jonë kaloi opinionin me shifra në YouTube, atëherë na besuan të dyve.
Edhe kjo ishte vërtet me provë, me provë. Dhe nuk e besoni që nëse në shpërndan për shumë informacion nga disa kanale dhe gjithë informacionin e trafikon e nxjerr nga një platformë si Instagrami dhe çon në Facebook, në YouTube me një swipe up që e dërgon direkt në link. Të gjitha ato bashkë bëjnë ca views dhe ne kur kalojmë opinionin na besojnë, e kupton? Deri në atë moment sa besohet të ishte janë këtu dalë. Nëse duket të gjithë presin rezultate, që ti vëre. Po, presin rezultate, jemi shumë të orientuar ndaj rezultateve. Dhe mbaj mend një koment tipik të drejtoreshës në atë kohë, që zgjohem nga gjumi dhe ne më mirë nishim emocione kështu të dy se kishim. Po, një realizim. Gjë të re kishim për herë parë, kupton? Edhe emisioni juaj ka marrë se kanali i YouTube-it kanë realisht nuk është ishte aq i fortë. Le të themi, më kupton? Po çfarë vitin flitet? 2021-shën. Po. Para 3 vjetësh. Dhe kanali nuk ishte aq i fortë. Dhe thot emisioni juaj thot ka marrë aq views thot sa ka marrë një koment i Arbër Çepanit, bëri krahasim se vjen fitu Big Brotherin të dy. Sa ka marrë një koment i atij thot tek opinioni. Do të thash duron ja 4-5 ditë sa të fillojmë nga puna. Ne fillojmë nga puna. Platforma e dha rezultat. Po, ajo e dha rezultat dhe atëherë na besuam. Është e pamundur që ti të thuash diçka se i duket çuzi surreal, po mirë, çfarë do bëj ky, çfarë si do na nxjerrë ky? Pra këtu dalim që ndoshta tregu nuk është se ti sa në fillim dritan që e mi pret me shumë dashuri profesionistët e rinj apo punët e reja. Po tani dalim te kjo. Ajo ishte do të thonë mirëpritja me dashuri. Që ti s'ke puna, ti nuk ke shans sot. Vetë ta mirëpresësh me dashuri, se nëse nuk e mirëpret me dashuri, do ngjesh me kesh pa punë. Tani kam një pyetje. Kështu që se kjo duhet ta nxisësh dashurinë dhe dashurinë për punë një herë, dashurinë për të mësuar. Tani më tregoni pak për pagesat, si paguhen këto profesione të reja. Po pa. Shiko, për para se sa... Jo, jo, për para, mos ma evito... Sa e për pagesa... Me shqiparat... Ka të një fjalë tjetër për të... Jo më larkë se sot më njësë, për shikoja atë forumin ekonomik botëror, në të cilën trajtojnë të pikrisht të temë. Edhe jemi komplet në linjë dhe thashëm me siguri që ata kanë dëgjuar që ne kemi këtë emision sot në darë, edhe e shfaqëm. Edhe ishte jetëgjatësia njëzve po rritet. Dhe kozjatja e punës, e kozë të tyres punës po rritet. Dalja në pension. Dalja në pension. Kjo do të thotë dhe një njeri duhet filloj të mendoj sot, kërë është 18 vjeç, 19 vjeç, 20 vjeç, se që do bëjë për 60 vjetë, do bëjë të njëtë në punë, apo do bëjë të njëtë në punë. Pak e mërzishme duhet. Edhe këtu flitet që dhe në 2030, ne do të kemi 85% 85% e punëve do zhduken dhe do shfaqin profesionet të reja. Tani se cilat janë që janë dhe nuk e shtjeloj, po tjesht ishe një sinjal, e ke përshu që ne tjesht duhet përgatitemi, kështu që letë pagesat, mos më shpanga nga pagesat, pagesat për to që janë, po temi në teknologjinë, zënë fisi, teknologjinë e informacionet. Tani pagesat, tani pagesat. Pjesa e marketingut të gjithë këtyre profesioneve, po i fusun të umbrella marketingut, do po janë gjithë këto profesionet e reja, me skillset të reja. Unë po marrë, do të në kategori, për shumë junior, senior, project manager. Unë po marrë, do të në shiko tani, të kesh ti aftësit. Ose në merë një krasim, një ekonomist dhe nga fakulteti ekonomik, me një pag, dhe një IT me qëfar paget dhe, në tregun e punës. Shiko si është puna sot. Puna është që me aftësit, jo më dhe ta themun, puna është që ti duke pas aftësit të reja, ti nuk ose paguesh më shumë, ti thjesht pozicionohesh më mirë në treg. Do më thënë ti, në që ose sot je me 1.000 euro, ose me 800 euro, po përdojnë, po përdojnë, se paga mesatare të një është 56.000, po përdojnë, si më tepër për efekt rumbullakimin, që zdojat përdojnë 100 euro. Rumbullakimin nga 560-800 euro. Ti i merë të aftësit të reja, edhe për të pozicionuar dhe për të qënë më rezistent dhe për të qënë i qëndrushëm në tregun e punës, jo do mos do shmërish ti merë një skill të rrit, ati do të kërkosh shtesë në robë. Për kundra të, është biznesi, është biznesi, ne unë po flasme shumë me biznesi, sepse shteti i kam më të reguluara, është biznesi që duke parë në njërën se si ti i përdorë këtë aftësit të reja, a i të të ofroj ty shtesë. Që që nuk ka akoma një ndikim, do thënë, ka shumë... Ma nuk ma dhe një shifër. Po shifër nuk ka, se të ndryshonë. Do thënë, mund të japë, do thënë, ndryshonë, për shumë, në botën e programimit. Po. Po thënë, në qoftë se ti... Po thënë, një të rishë ka përfunduar universitet, po marë universitet. Një junior. Një junior në botën e... Një junior, varet një junior për qa, një junior për marketing, një junior në botë ekonomiku. Po mi kraso, pra, kraso e marketingu, në ekonomiku, në IT. Unë do t'japë shifrat për aferta, sepse nuk është se ne kemi... Pa tjetër për aferta, nuk janë... Unë do t'thosha një junior në marketing, është diku të 500-600.000 lek
të vjetra në muaj të pak dhe një deri në 2 vitet e para. Për neto. Po të e, në qoftë se ai, bile, do të, në qoftë se ai tregon veten shumë shpejt që ka dhe disa aftësi të tjera, jam shumë i bindur që biznesi për një herë promovon, sepse sot, me krizën që flitet, që ka përburime njerëzore, bizneset janë më të interesuar se kur që me ata njerëz që marrin, ti promovojnë si që duhet në qësë ata tregojnë... Besoj tani dhe do ndihem pa konkurencën me pagët që përbërinë... Ata tregojnë në një kohë shumë të shkurtër se si janë. Ne nuk kemi strukturë të reguluar të pagave, kompanitë ndryshme paguajnë ndryshme, paguajnë ndryshëm, do të ndryshë është kompania ime, ndryshë është një kompani, ndryshë është RTS-ja, ndryshë është këtu, kështu që është shumë e vështirë që t'japësh një përgjigje, do të thënë që të kënaqësh të gjithë, por që sa më shumë aftësi të kesh, aq më mirë do paguash sepse ke kërkesa për veten. Sigurisht të tregoj. Në fillim të emisionit na the ato shifrat 3000 euro, tani na sero pak pjesën e pagesave. Freelancera janë, i shkon nuk edhe ajo që mi dominant tregu, sepse këto ndajnë. Nuk është dominant, patjetër. Ato që bëjnë kodim, që bëjnë mirëmbajtje, që bëjnë mbajnë sisteme dhe me radhë ose kujdesen për sisteme apo edukojnë po themi kompanitë të tjera që të mirëmbajnë. Këto janë një tjetër kategori. Këto që bëjnë digital marketing janë një kategori tjetër. Pa. Një junior te ky rast i digital marketing mund të shkojë 500 mijë lekë, 600 sa tha zotria që nuk është në gjoksë disa çaj. Te ky rast i tjetër që do punoj shkon diku te 700 euro. Okej. Okay. Më i po, po pastaj fillon dhe vitet rroka. Më kupton kur bëhet senior ose kur bëhet project manager mund të shkojë deri në 2-3 mijë euro në muaj. Po, ai kanë karrierën më të shpejtë për 3 vjet, deri në 5 vjet mund të shkosh te kjo pagesë. Domethënë nëse impenjohesh mirë në fund, janë edhe ti për ekonomistin, që ndoshta është profesioni, më fal dritante ajo fjalë rëmi. Që për hir të rethaneve është pak kohë e përshpejtuar. Po, se ekonomisti ka përshtypjen është një nga profesionet më të kërkuara atë ne. Një pak mesatare një ekonomisti mund të shkojë deri në 700 mijë lekë të vjetra. Po, rritja në karrierë si do. Nëse flasim për Tiranë, nëse flasim për qytete të tjera ndryshon, ëh, se ne po flasim për pra ndryshon, ndërsa çështja e IT-s është komplet tjetër gjë. Nuk ndryshon mendoj unë. Jo, jo, një gjë është sigurt mirë. Ne punojmë me çmimet lira dhe në IT në krahasim me vendet tjera të botës. Kjo lloj procedure ka dhënë disa kleçka shumë interesante, sepse për shembull Estonia është një shtet shumë i zhvilluar digjital. Dhe ne në rastin kur na duhen gjërat gatshme, po themi sisteme marketesh ose webi që ato i kanë zhvilluar më përpara, i e ka dhe thot futu dhe shikon 1 2 3 4 5 modele se kanë ndërtuar unë dhe ta shet më lirë. Sepse gjaja kanë bërë përpara, e ka gatë. Kurse në rastin tjetër që thash të kjo është ekstremi tani. Social media. Këtu fillon profesion i ri. Ne kishim investuar te profesionet e reja. Këtu shmenden çmimet, mundësitë dhe alternativat. Këtu në Shqipëri. Na i konkretizo të lutem. Po futuni ti ja ti ta di apo para ti jep regjis disa video. Për ndeshje online që shkojnë deri në 1 milion dollar. Ndeshje online. Shqiptar ndeshje në TikTok. Ndeshje në po flet për fenomenin tjetër. Po, fenomeni që nxjerr 300 mijë dollar një njeri në moshën 20 vjeç ka një ndeshje live. Është ja është duhet që jashtë kontrollit. Kjo do më thënë arrëdzon gjithë dhe ne profesionistë. Po kjo nuk qëtë rogë. Po kjo... Ne po blazim për rogë. Kjo nuk qëtë rogë. Kjo në arrëdzon gjithë. Kjo në arrëdzon gjithë. Aji është i pa registruar, aji nuk qëtë rogë, nuk paguan. Ne nuk mund të referohemi, do më thënë. Ne po blazim... Kjo qëtë punë. E ke nuk qëtë rogë. Po kjo se aji e ka deklaruar. Biznes privat. Po biznes privat, aji duhet të ketë profesion, duhet të jetë nipt, vetëm nipt ka. Duhet të ka nipt të zërë të deklaruar. Problematika e rëmina është rregull. Nëse ka nip të shregu, ne dim shumë mirë që është dhe profesioni shitësve online që pjesa më e madhe në Shqipëri funksionon që kanë faqe online që bëjnë digital marketing, po që një pjesë ose edhe të përkthimet, një përkthyes në i punësuar, si konsulent, absolutisht ka rroga mesatare të njëjta 600 lekë. Unë mendoj që datë ndeshja nuk e ka të drejtën, ai thjesht e ka marë edhe i lejon tjerët që të pagojnë jo, dhe diçka ndeshje televizive, jo. Bëhen battles, beteja, mi dy zbive në TikTok. Jo, më nuk janë game, futesh në TikTok, ta lejon platforma. Ta lejon, ka dërë. Ne të dy lajmërim të dy fansat dhe themi, unë lajmërim fansat e mi dhe di fansat e tu, dhe themi që në filan datë, në filan orë, po, në filan datë, në filan orë, ne do të atëm dhe njerës i dërgojnë durat. Thjesht nuk është dominante, do të ti mund të kesh shumë raste, që mund të fitosh 300 mijë, 1 milion, 2 milion, por nuk është ai tregu masiv për cilin ne po flasim tani. Jo, nuk është tregu masiv. Po ti marr. Po ti marr më shumë vetë ajo që tha Erinda, ne kur pam gjithë psuazën e profesioneve të reja përveç pjesës social media apo IT. 550 vjet numëroi kompaninë time. Kishte një kishte të tërë, për shembull, shëndeti kishte shumë nga nutricionistët e dietologët e mentorët, te psikologët që bëhen tani online, përkthyesit, konsulentët,
mjedisi kishte shumë zhvillim, mjedisi është inxhinieri e vjetër, nuk është e re, po turizmi, po përse i shifra me një postim në Instagram dhe i në 5000. Po, tani edhe ajo është për mu ta qështë profesion, nëse se, a kanë ekip këto njerëz nga brava, a kanë ekip këto njerëz nga brava, duhet pare edhe pak. Diku është problemi kësa e një njerëz, sepse në shumicën e rasteve, zotrije ta shumë mirë, duhet ta kontrollojnë, po nuk e njofte, nuk e kontrollon do. Një gjë që se njef, pa. Si mund ta kontrollosh dot Zotin? E kontrollon dot? Se njef se ke taku nuk e di çfarë është. Nuk don të thuaj se ta kontrollosh. E njëjta gjë është me teknologjinë. Për sa kohë që ti nuk e njef dhe nuk e vullnet ta njohësh, nuk do kesh ndonjëherë shansin që ta kontrollosh. Dhe këtë, unë habitem se kush e ka kriju këtë lloj stili, se kjo është dhe antinjerëzore. Për çfarë? Po që një njeri tani të punoj gjithë jetën, të jetë profesionist, rrotohemi nga 12 orë në punë ditë. Dhe kur vjen fundi muajit të cinero rrog të kohë të rrim distancë ose distancë shumë vite universitete kualifikime dhe tani moshën 17 18 apo 20 21 vjet që ka ca follower sa ca ndjek sa numra të mëdhej dhe futet fillon nga 300.000 euro për një ndeshje. Ajo që u tha pak më parë, mësim ç'mësim mësim. Me gjitha të shikon... Janë të pak, tak, të janë. Kur vjen puna në për profesionet, ti ke ta mamë junior, nivelli mesëm, ose senior, dhe kjo është profesioni. Do të ndërsa nga pikpamja menageriale, ti mund t'jesh junior menager i ri, menager më i avancuar, dhe kjo nuk ka mosh. Ndërsa jo e para, ka një përshpejtim nga pikpamja e kosë të profesioneve. Sot, përsëri, profesionet e reja, kam filluar të bëhen shumë normale, në cilën dhe diferenca në pagë nuk është shumë e madhe. Do të thënë, kjo është... Kam filluar të kenë konkurencë ndërmjet tyre, pra ka tre, nuk është vetëm një që e ofrojnë. Nuk është vetëm një që e ofrojnë, janë shumë që ofrojnë, sigurisht që ty të jep një avantaj në treg aftësit e reja, edhe profesioni ri, të bënë më të kërkuar, por jo do mos do shmërisht ty të jep një tejet vlerë në krasim me tregun. I ke përgjithë të je gjithmoni i paguar mirë, sepse je me pakit, se kërkes ofertësh. Do më thënë, profesion i ri, kërkes, do si më thënë, numëri kufizuar, rogë me lartë. I ke përgjithë të këtu është shumë, atëre është pak është oferta me ullët. Ne nga kërkojmë për shumë, në ca për profesione, për shumë programues, në, nuk e di, në disa nga këto të front endit, që janë shumë të rallë këtu në Shqipëri. Pra të nuk ka të shmim. A i thotë, i vetëm gjeje, unë do të paguaj sepse kam nevojë. Ndërkoj që ti ke, po themi, programues në të webit, po themi në WordPress, do të ti ke, dhe të shmimet, do të thënë, a i mund të jetë shumë i zoti, mund të bëjë shumë gjëra me interes për kompaninë, po përsëri nga që ka shumë ofertë. Kështu që edhe me profesionet e reja është kërkesë ofertë. Romina, si mendon me këto profesionet klasike? Ja, këto do e ndalesh. Do qëndrojnë, do forcojnë, do zhduken, do zbehen, apo do updatojnë, çfarë do ndodhë? Kemi një tjetër problem me profesionet klasike, sepse edhe profesionet klasike duhet kënë aftësi digitale, ndërkohë që jo të gjithë, le themi kapitali human në këto profesione klasike nuk ka aftësi digitale dhe nuk e kupton që duhet trajnohet. Okej. Sepse gjithë kohës dhe çdo dek, juristi, inxhinier nuk ka përfunduar aty të universitetit apo masteri. Duhet patjetër të lehtësohet të trajnohet. Një problem tepër të madh do duhet ta theksoja janë dhe mësuesit. Sepse që aty është shumë e vërtet. Jo të gjithë mësuesit në moshën 50 e sipër dinë të përdorin ose përdorin metodat bashkohore që janë shumë interaktive, të këndshme. Duke sigurt duhet ta zhbëjmë sistemin arsimor, ta bëjmë nga edhe shkolla. Po, të bëjmë trajnim, trajnim të bëjmë, ato nuk i bëjmë, nuk shkojnë. Po mund bëjmë me bia gëzime, mund të shkojmë në Estonit, marim të samë shumë, nga dhe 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 ju thoni, gjithë të profesionet klasike duhet të update-ohen. Kanë ku të shkojnë, bëjnë formim profesional të mëtejshëm? Po pa tjetër, ke kurse online, ke kurse fizike dhe online, ke me mira qëndra kurse që ofronë, ke gjithashtu dhe digitalizimi ka si edhe ti të marrësh një uri nga jashtë, pra të bësh një kurse online nga një, dhe themi, ndërkombëtar. Po pa tjetër që duhet të shkojnë, besoj që nuk është problemi. Një tjetër të kese tregut punës që... Është tjetër kërkesë, do të nësash digitale, është dhe gjua uaj. Do të ne kemi një gjua... Se jemi, do të ne kemi mangësit dhe të anglishtje? Po padyshim, po përthemi në... Pa me, këtu duhet të përflasim për dy botë krejtë ndryshme. Një botë shumë zhvilluar... Po padyshim, do të në gjësot... Do të në unë isha në një auditor me student edhe... Mi pyeta, cili është nivelli juaj në botën digitale, do të në këto bazike, që unë i quj bazike, i quj si që është
Bazike për mua është janë këto, si si të shkruaj, si të bësh një prezantim, si të bësh llogaritje. Okej, do të thonë si të dorësh emailin, kjo një paketë për që ti do ta dish mirë. Se ti kush është diferenca? Diferenca është unë e di dhe unë e di shumë mirë. Unë e di dhe unë e di shumë mirë, kjo ti e 200.000 lekë më shumë. Domethënë, kur ti thua, kështu ta mësojnë ata që na shohin. Domethënë se ti thua mos ki me rak sepse unë e përdor Excelin shumë mirë e tjetër. Nuk ka nevojë Exceli sepse ndoshta ato janë me licencë. Po ti ke në Google që i ke të gjitha ato që janë falat. Domethënë sot duhet të ekzistojë dëshira e fortë që çdo lloj profesioni të bashkëshoqërohet me këto dhe plus me gjuhën e huaj. Anglishtja është baza, është gjuhë globale, sot çdo gjë po bëhet në anglisht. Domethënë shqipe do të dish mirë shumë mirë. Po bëhen anglisht. Po anglisht do ta dish, domethënë po themi di italisht prapë shumë mirë, di greqisht prapë shumë mirë. Shkolla e rëndësishme është e rëndësishme është që ty të hapet, di turqisht është shumë mirë sepse nuk ka rëndësi ti gjeje, po është më shumë se shqipja. Është një vlerë shtuar për njeriu. Po, është shumë shqipja. Domethënë është e pamundur tani që të gjesh një mësuese kujdestare ose një edukatore me anglisht. Domethënë me gjuhën anglisht, për të vazhduar dhe për të mësuar si të ri. Fëmijët tani duan që të mësojnë anglisht, janë më të updetuar, flasin gjithë anglisht, flasin për edukatorët, nuk po flasin pastaj të një niveli më të lartë. Edhe online i rrezoi ca gjëra mira, sepse ke edukatore nga Londra ti që i paguan tani për shumë për 5 minuta apo më për shkollë, futem në Google ta gjetë ta edukon fëmijën. Dhe ajo është problematike edhe për tregun. Profesioni i ri edukator online në distancë. Është problematike edhe për tregun sepse ne duam një edukatore me eksperiencë. Ndërkohë që fëmia do një edukatore me anglisht dhe është pothuajse duhet që një kopsht privat ose shtetëror duhet që ti mendoje që të ketë një edukatore me eksperiencë për fëmijë dhe një edukatore anglishte që po flasin për bazën, për çfarë çfarë kërkon dhe çfarë ofron. Disa njerëz si Zotria apo dhe Tomi që ti e tretë mbasherë apo dhe Valeri që ka krijuar Aladdin dhe do janë është një kategori njerëzi që kanë dashur të shpërthejnë dhe të përcjellin mesazhe, pavarësisht se sa ja kanë dalë apo jo, sa shumë shpenzojnë. Një gjurmë me lësë secili, jemi akoma. Sepse kjo ka një gjë të mirë kjo puna që bëjmë ne, që edhe nëse s'bën lek, mbledh data. Dhe datat janë shumë. Datat janë shumë lek pastaj. Po. Dhe ka ku nga 10 vjet që po punojmë dhe thjesht po mbledhim data, që kur vijnë këto të hapen këto rrugët e Europës edhe me radhë. Kur të vijë një kompani po themi kafe ose ku e diun se çfarë, ne të kemi ca dhëna për këtë, për atë, sa shitet, kështu dhe me radhë. Po ka ardhur koha që këto njerëzit të merren, jo të bëhen takime siç bëhen dhe siç ne vetë bëjmë, për shembull Unioni Digital apo Unioni i e-commerce. Takime ndryshe duhen. Takime me kryetaret e shtetit, me drejtuesit, sepse dhe vetë të japin një orientim mirëfill tu atje. Po se dhe vetë ministra ne nuk na kupton po tulemi përballë mira tani. Çfarë do flasim? Duhet keni kundërpalën. Nuk kupton? Duhet kemi një njerëz që thotë, "Ok, po i besoj këtij grupit." Ja ku i keni, çfarë ju duhet, na duhet. Bëjmë një pilotim të. Po ta bëjmë një mini Silicon Valley më pak paktën pa taksa. Më kupton? Futemi në një vend aty dhe të bëjmë gjithë bashkë. Si mund të ishte një Silicon Valley në për një ekonomi? Po interesante. Nuk kam qenë në Silicon Valley, se vajta për fundrejtë. Unë mendoj që lehtësia fiskale është një nga elementet thelbësore. Se ne do zhvillojmë më shumë dhe do investojmë më shumë tek tjerë. Patjetër që edhe ti ishe trajnues ndërkombëtar, një mentor do të ndihmonte shumë më tepër. Ta pikim kështu nga vështrimi i institucioneve, do ishte ndonjë dëm për buxhetin e shtetit, për financat, ose do të kemi një mendoj që është më mirë të investojmë këtë fushë sesa të rrisim pagën mesatare në 100 euro, sepse nëse do investojmë këtë fushë, madje mund ta bëjmë pagën mesatare administratë publike edhe mbi 100 euro. Ne, më fal që po që ti kalim fjalën zotëris, duke qenë që vetëm Milano ka 40.000 kërkesa vendi pune për social media management, 40.000 dhe duke qenë që ky është një 6 milion banor. Po, ky është po 40.000 nuk janë pak. Po, jo janë pak. Duke qenë që ky është një profesion që mund të bëhet edhe nga Shqipëria, më kupton, domethënë ti shkon një herë në muaj, mbledh informacionin dhe pastaj e skedulon edhe e mirë mban nga këtu. Ne kemi bërë një projekt me gjithë shkollat e mesme të Tiranës. Do të pyesa sepse kam parë. Nga që rinda e cekë pak më parë, duhet të filloj para universitetit. Po, kemi hyrë në shkollat e mesme, kemi mbuar. Shkojmë në çdo klas, bëjmë prezantimin, themi çfarë projekti është, themi për çfarë përdorni rrjetet sociale, bëjmë pyetjen që bëri Zotria për parë se sa të informuar ja. A përdorni programe ekstra shtyre për editim videosh, për shpërndarje, për dhe në fund fare kontrollojmë Instagramet, ja marrim platformat, ja kontrollojmë, themi që sa sy ka ky njeriu për të bërë këtë punë, shohim videot. Çfarë po kërkoni ju te në ne po kërkojmë profesionistë sepse çka ka ndodhur mirë, çka ka ndodhur. Dhe
teknologjia po nxjerr dhe ca profesione nga loja që siç tha zotëria pas 30 vjetësh nuk do ekzistojnë. Që ato 2030-ën, jo pas 30 vjetësh, atë 2030 pas 7 vitesh. Domethënë videografi dhe videoeditusi. Okej. Tani ti s'ke më nevojë për montazhier. Se bën ca filmime këtu ja ka lënë gjitha dhe ta bën ai video me muzikë me gjitha nxjerr programin thjesht wow. Edhe më bukur, po. Edhe më të bukur akoma, sepse ka 2 milion lloj modelesh për të bërë videon tënde. Dhe çfarë ndodh tani? Ne po marrim këto njerëz që paktën në këtë kohë sa paguhet dhe sa ky tregu ka kërkesë, të zbulojmë sa talente që ti bëjmë me telefon po. Po bëni zbulim talente. Jo me kamerë. Okej. Okay. Sepse çfarë ndodh? Duke qenë që të gjitha aplikacionet bashkëveprojnë shumë me kompanitë e zhvillimit të kësaj industrisë telefonike, të shitjes telefonave dhe çipave okay. Dhe me radhë. Për shumë Sony nga një kompani që shiste ka kalu vetëm prodhim qipash për momentin. Dhe këto bashkëpunojnë gjithë me njëri tjetrin dhe vine një pikë që nuk duan më që ti shpenzosh 2000 euro për 5000 euro për blerë një kamera, po thotë do ta bësh me iPhone, se nëse bën me iPhone unë ta shpërndaj 80% më shumë se sa me kamera. Që dhe kur hyn ajo në format kamera, ai përveç se njeh me çfarë aparati e ke bërë direkt. Me sekonda po dhe ta kalon hije, i fut një shadow banner. Tani që ta mbyllim pjesën e të rinjve në gjimnaze, po gjeni të talentuar? Kemi gjetë 416 gjimnaze. 400. Çiko kjo që përmendi. Po, do duhet ta mbyllim këtë pjesë. Shumë e rëndësishme është gjetja dhe menaxhimi i talenteve. Se tani janë të gjetja, për menaxhimin do ta interesojmë. Gjetja dhe menaxhimi i talenteve po i bëj të dyja, do të thënë. Dhe kjo është një proces shumë i rëndësishëm, unë e kam parë edhe në sport, edhe tek ajo ekipet sportive që është një projekt, sot po luftohet për menaxhim talentesh, por edhe në biznes, menaxhim çfarë janë talentet? Janë pikërisht njerëz të cilët mendojnë pak ndryshe. Pa. Domethënë dhe ne pikërisht këtë duhet gjejmë, se njerëzit që mendojnë jo ndryshe, ka shumë mundësi që atë çka ata bëjnë të zhduket në një moment. Edhe këtu fillojmë me ato profesionet e sotme të së ardhmes. Nëse ti mendon rutinë, nëse ti nuk mendon asnjë gjë ndryshe nga një ditë më parë, nëse ti padyshim që ajo që ti bën, çfarëdo që ti të bësh, herët ose vonë do të zëvendësohet, do të automatizohet, do të bëhet diçka. Nëse ti mendon ndryshe, je talentuar. Fillon dhe e ke pasur shkencë aftësira të mira tek vetvetja. E ke vetë do të mënyrë se si. Ja, kjo është shumë interesante gjetjes së talenteve të reja, shumë interesante të përgëzoj. Duhet ta ndërpresim të pjesë dhe rikthehemi pas pak. Jemi rikthyer sërish në fokus dhe flasim për profesionet e reja. Pjesën e fundit do ta dedikojmë atij problemi që det ftuarit e ngritën lidhur me suportin, me formimin profesional të mëtejshëm. Ne kemi një agjenci kombëtare të punësimit, e cila ka dhe një bazë ligjore mbi bazën e cilës duhet të suportojë si të rinjt startupet. E ndjekim shkurtimisht insertin dhe kthehemi në studio. Pra këpan. Agjencia Kombëtare e Punësimit nëpërmjet programit të vetëpunësimit i cili ka si qëllim nxitjen e vetëpunësimit nëpërmjet krijimit të sipërmarrjeve të reja të punëkërkuesve të papunë të interesuar, është një program një vjeçar për mbështetjen e sipërmarrjeve të reja nëpërmjet të cilit ofrohet trajnim për sipërmarrjen dhe zhvillimin e planeve të biznesit për aplikuesit si dhe grante. Programi subvencionon për të gjithë të përzgjedhurit që kanë një ide biznesi grantin për ngritjen e biznesit deri në masën 500.000 lekë. Nga ky program mund të përfitohet vetëm një herë. Ndërkohë lidhet me nxitjen e punësimit dhe formimit në punë të praktikave profesionale. Sipas këtij programi, aplikantët janë biznese punëkërkues, të cilët mund të përfitojnë vetëm një herë brenda një periudhe 5 vjeçare. Pas plotësimit të një sër kritereve, bizneset mund të përfitojnë deri në 20% të fuqisë punëtore. Konkretisht, për të rinë deri në 29 vjeç, programi i punësimit subvencionon. Për 4 muaj, për të gjithë pjesëmarrësit në program, të kompensuara në muajin e 5 dhe të 6 të kontratës dhe në muajt e 11 dhe të 12 të kontratës. Ky program mund të shtrihet deri në 6 muaj apo 12 muaj në varësi të kritereve të përcaktuara. Gjithashtu subvencionohen kontributet e detyrueshme shoqërore dhe shëndetësore, pjesë e kontributit të punëdhënësit, të llogaritura në bazë të pagës minimale në shkallë vendi, të ofruara gjatë të gjithë kohës zgjatjes së punësimit. Ndërsa programi i formimit nëpërmjet punës subvencionon krahas kontributeve shoqërore dhe shëndetësore si dhe financimin e pagës minimale si në rastin e punësimit, edhe një pagesë 2000 lekë për mentorin. E për praktikat profesionale subvencionohet deri në 50% e pagës minimale. Interesant me. Siç e patë Agjencia Kombëtare e Punësimit trajton disa forma, 500.000 lekë të reja për startupet. Vetëm një herë mund të aplikonin dhe përfitoj për një vit. Zonja Romina, si u duken kjo form supporti? Është mjaftueshëm për jo për startupet, për vetëpunësim, është një fjalë shumë e rëndësishme.
vetë punësim, sepse ti mund të mos jesh startup. I vetë po, i vetë punësuar, një mikrobiznes, mikronjësi. Është model biznesi i pasigurt. Po. Vetë punësim ti mund të kesh një buk, mund të kesh rrobaqepsi, mund të kesh kputë, që janë modele tashmë të konsoliduar. Tani, për të nxitur këto profesione të reja, apo këtë brez të ri, apo jo të ri që duan të aftësojnë, si ju duket si vlerë, 500.000 nëse e krahasojmë edhe me rajonin? Nuk është ndonjë vlerë e konsiderueshme, se ne dimë shumë mirë që le themi të hapësh një biznes. Ose ta nisësh, apo të bësh dhe një plan biznesi dhe pas e bën plan e biznesi, normalisht do kesh një plan marketingu e tjerë, është një shumë e vogël për kosën e jetesës dhe në Shqipëri. Me gjitha të, kjo është një iniciativë që të letemi të këtë mullet një ri që të shtym, se di shumë mirë që do t'ishe përmendimin tim, do t'ishe kras kësaj tipi dhe një ndim me një kredi, ndoshta me interes të butë, ose ndoshta me interes zero, do t'ishte shumë mirë ku qeveria, le themi, të jynë të garant. Pra kjo t'ishe një ide, se me që këtë një kredi. Sëpse ne dim shumë mirë që ne na duhen të ri, inovator, dhe nëse një ri zhvillon një biznes, ai do të punësojë edhe disa të tjerë dhe kështu do jetë një shembull i mirë. Ose do jetë një model i mirë për të rinjtë të tjerë që të hapin një biznes. Kështu që mendoj që duhet rritur kjo shuma dhe të ofrohen edhe lehtësira të tjera. A mendoni që ka një ndryshim tregu sepse ne jemi mësuar pak nga tregu, Treg nuk ishte i përdorur si term fare në periudhën e komunizmit, po ideja që kemi qenë 100% punësuar. Edhe tani po bëjmë një shift të mundësisë që të kalojmë drejt vetpunësimit. Unë do pajtohesha me zonën drejtanin të pik, që njeriu duhet i ka të gjitha mënyrat dhe lehtësirat që të vetë mësoj. Vetë mësoj, po në rasin për të startuar diçka ose për të filluar duhet dhe duhet as i lek. Nuk duhet as i lek, me zero lek. Në një bot me zero lek. Dhe të janajt po proklamon ato mentorët që thonë si fillon një biznes me zero para. Nëse ke vullnet, nëse ke dëshirën e mirë, sepse ne e dim gjithë që këtu ka munges tregu punë dhe për kamarier, banakier, lavapjas, pastrus dhe me ras. Nëse ke vullnet, nëse ke dëshirën e mirë për të përkushtuar punës, të mësosh, sepse dikush që vjen në zyrat e mia, në zyrat e zotërisë, apo dhe në zyrën tënde, përfiton dhe nga eksperienca jote kaq vjeçare në këtë profesion. Mjafton që të rrim me ty, dhe ti mos t'i flasësh fare, dhe do mësoj diçka nga ty. Po nëse ka dhe dëshirën dhe pasionin për të mësuar, nuk i duhen fare ato pesimit. Me tani do të kërkojmë të pak llogari institucione, dhe mos i përjashtojmë fare. Ta bëjmë në mënyrë më serioze këtë gjë. Sa ajo është një mënyrë jo serioze për të letiftoj në një arenë si që fton Hoxhat dhe Arbrajdarin kur bi tërmeti. Se dhe kjo tërmet është teknologjia, po që ne do të ndihem tërmetin, kam fillu të valet e vogla, po do të ndihem kur na bie ne, do më thënë krasime rajonin, apo me vëndet e tjera zhvilluara, do jemi prapë në... Undje pak gjatë Covidit, dhe fakt që ne nuk ishim investuar... Me Kosovën, se jemi shqiptarë këtu, shqiptarë në Kosovë, si jemi, si që ndrojmë? Për para sa të kalëm të kajo, unë e njo pakës programin e vetë punësimit, këtu e njo bile mund të me njo shumë mirë, sepse unë kemi qënë nga ta inisiatorët e këti programi në fillim, dhe unë do mendoj që këtu nuk është vetëm që është shume, shumë atë themë është e arsyshme, kërë është e justifikuar se që kërkojnë ata. Ajo që është shumë e rëndësishme është mënyra të menduarit. Jo, dhe mua nuk më duket shumë... Mënyra, shiko, mënyra të menduarit, jo e mirë për të filluar, pa mund të aplikojnë shumë apo ka kufizim buxhetor? Ata, jo, nuk ka kufizim buxhetor, ti ke një numër caktuar njerëzish. Do të thotë këtu është çështja tek kultura e të menduarit, për të qenë i vetpunësuar, për të qenë sipërmarrës, për të qenë i pavarur. Pastaj, a është 500.000 shumë, kjo varet nga ideja. Ti mund të kesh një ide që me 500.000 blen një makinë qepse, ti zhvillon një biznes. Me 500.000, ti ndoshta s'ke nevojë për 500.000. Po jo, pastaj do mund të kemi plan me qiras. Sa do të kushtoj vetëm qiraja një ambient për një muaj? Problemi është që nëse ti do ta bësh, ne nuk po mendojmë që 100% duhet të mbulojmë. Unë nuk e personalisht nuk e konceptoj fare këtë gjë, si unë të krijoj një diçka dhe duhet të hedh syt për dhe të pres gjithçka që të vi. Unë do bëj maksimumin vetë, do të thënë për të nisur me zero. Që aty në atë shtëpi gjysmë do ta bëj biznes, gjysmë do ta bëj jo biznes. Talem dhe rëmine në të vajtimi. Kur ti bësh për plus një, të regon që ti ke filluar të sigurosh të hyra dhe mundet të përmisosh kushtet. E bërë si përmarë si vogël. Letë i qëndrojmë terminologjisë, pastaj në shkjetën, aty nuk po thotë si përmarë, nuk po thotë biznes e tjere.
vetë punësimi. Si mikronjësirë. A dhe alternativa tjera për biznesin, që e rrgo gjanë di mështë. Romina, varet edhe nga ajo qka... Bëjmë do të një krasim me rajonit, si kur pak të me Kosovën apo me Macedoninë. U mendoj që Kosova është pak më digitale se ne, por për qështje ne se sa support japin ato dhe ne aty jemi. Ndërkoj që vetëm se kanë pak paga më të larta, për ndërkoj që për... Si paga mesatare. Pa. Kosova ka një diçka mira, për shumë është një shëmbu modeli kjo Gjirafa, besoj që zotria ndjek që... Kosova ka një gjë, kur e merr një punë për ta bërë për sipër, e bën tamam siç e thot. Tu thoni, flet si për privatin, si për ka një gjë që kur marr një punë për ta bërë për sipër, ti thon gjithë ato të mira të vidhin dhe dalin ato të fshija të rrugës. Dhe po për sa i përket tregut, ne jemi më të zhvilluar sa Kosova në digjitale. Shesim më shumë online sa Kosova. Okej. Faqet tona shesin dhe në Kosovë. Okej. A shihni influencer në Kosovë? Po, ka pas raste që kemi shihni influencers. Por Kosova për shumë ka në industrinë, në disa industri tjera, po themi në industrinë e modës, ose këshu, mu merë një klient për djenë dyqan, që është ishte një fustan 1300 euro, apo 1500 euro dhe nuk ishte website. Okay. I thash, si a bëmë më vlaj, i thash, me majtë porosit e klientve tuj. I thash, me Instagram, i thash, a ke rrujt një database, do me thë, sa kanë desi këj fustani, sa si këj, sa kema. Po, ku shenë klientet, po. Jo, thash, kam nevoj, thash, se kam aj shumë kërkesa, sa dje kam anullu 12, më këpëta? Kosova nuk është që janë më mirës, ne jemi shumë më mirë. Këtu dhe këto dyqanë dhe telefonave, po t'i ke vëshërë, vetëm dyqanë i bukës nuk është mirë këtu në social media. Po, të gjithë janë, edhe ato. Me gjithë atë edhe atje ka programet të nxitjes e vetë punësimit, sepse kjo është inisiativ rajonale. Rajonale, o. Ka dhe në Macedoni, ka dhe në Kosovë, dhe flitet për këto shumë, atë e 5.000 euro, atë e kjo. Dhe kjo është një program që në fund fundit, disa të cilët janë të predispozuar që të dalin nga papunësia, kanë një ide, do të thënë atë ide, gjenë një mbështetje, e mira e kësaj është në procesin e të menduarit, sepse duhet të ndjekin një kurs 4 mujor. Do të thënë nuk është se ti ke një ide dhe ti e me... Po, kishtë një tarif, për shumë dhe pra ta që do bërë një praktik, kishtë një tarif për mentorin. Bile tani, AKPA-ja ka njësur dhe inisiativ shumë që ka të bëj me prodhimin e prodhimin, po them prodhimin, ose të programuesve. Do të thënë të gjitha shkollat të cilat kanë, është ajo që quhet shkolla e kodimit. Po. Edhe të cilët po fillojnë që në shkolla fillore. Jo, ka filluar jo si kësaj quajnë kod pro programi i kodimit të shkolla kodimit. Po bën një kualifikim. Po që po bën një kualifikim të përgjithshëm të gjithë atyre që janë të punësuar, të papunësuar, por të cilët nuk kanë mundësi që të përballojnë tarifat e shkollave jo formale, ti mund të aplikosh nëpërmjet atyre. Të ndjekësh ata të paguajnë ose 50% ose 100% dhe të krijon mundësinë që ti të vazhdosh programin. Pra, bashkë me këtë, Erinda i bie që faji ose përgjegjësia bie të individit. Unë se mundësi paska. Se ti, unë jam, unë them... Sigurisht mundësi ka sa të dush. Po, tani, unë do të ndërbëja ndërhyrë. Jo të gjithë të rinë të jam të informuar, a? Kam... A, të patën të pjesën e fokatës. Të pjesën e fjashatës. Duhet të bërë emision, duhet të bërë këshillime, duhet të bërë trejnime. Duhet të bërë në gjimnazë, në universitetet. Duhet të kërkoj, duhet të kërkoj. Ja, ato që keni bërë, duhet të bërë edhe në rrethë, jo vetëm Tirana. Se duke se ku vetëm Tirana, ka dhe qytete që mund të gjemë talente. Duhet të bërë edhe pak, më kujtohet, para shumë vitesh është diskutuar edhe parqe teknologjike, për shumë që ka ishë një projekt që dhe është të vëndet... Këtu nuk e japim shumë bunin si Kosova, pra e kemi thëmë, po nuk e kemi... Kosova e ka parqe teknologjike. Edhe Macedonia ka parqe teknologjike, zonat e lira që aktualisht në shumë. Edhe Tirana, kam shumë në Kashar dhe bëje parqe teknologjike. Po, bëjë piramida që... Flite që do... Piramida është të pjesa teknologjike është diçka... Do më da ty, ajo është një fare mirë që do mbillet. Edhe unë mendoj që ajo... Edhe do jetë diçka high-tech. Edhe duhet pa dhe i qikë, do më nëse këtu ka i problem shumë masare që bëjnë gjërat të zhvillimi, gjithë vrapojnë për me marë kafe të jere dhe klubet, më ngupton, pas taj në shofin e të teknologjisë. Se pyta u interesova, do më dhe që tash për është vendosë kompanin tima aty, duke që që... Qa thu tha dhe dy kuba ka ngele këshu problemi ma dhe janë të vërsu gjithë për me i bo kafe me radhë. Këto janë projekte që nuk bëjnë asirë dhe 100% me fondet e shtetit që bëjnë me partner të tjere. Ndërkohë që në rajon këto parqe teknologjike janë komplet struktura IT, departamente IT, të bankave, të kompanive, të ndryshme të cilat janë. Se kemi dhe tumën e që dhe shvendosit e piramida, po tumë është... Jo që nuk e merë dodat e 200.000 lekshin që e bënë shumë mirë. Parkun teknologjik duhet konceptu. Je që po e bënë, po jo që e bënë shumë mirë.
duhet konceptuar edhe trajnim, do të thonë ajo është një fushë ku janë specialist, ku secili merr dhe jep. Duhet pedagogjik, njerëz të zhvilluar dhe mendimtar, të cilët rrinë të updituar për ditën e teknologjisë. Jo se kam arritur mirë para 10 vjetësh në Moskë. Do të thonë un po të themi atë. Para 10 vjetësh. Si. Bile këtu është një, do të jesh një trajner i mirë, sidomos për këto gjëra, përsërisht profesion i ri. Po, profesion i ri është. Duket se ka plot mundësi për profesionet e reja. Unë do të thoj apo edhe çik me shaka, çdo gjë që ti e bën mirë dhe e bën shumë mirë, është profesion i ri. Në sensin e mirë të fjalës. Kjo do të thotë që ti je ekonomist shumë i mirë. Do të thonë ti gjen gjithmonë punë, je i përditësuar, je digital etj etj. Është, do të thonë njerëzit janë ekonomist. Por të jesh ekonomist shumë i mirë është një profesion i ri, sepse ty je i pasuruar, jurist i pasuruar, je marketing i pasuruar, je IT i pasuruar. Këto janë të gjitha profesionet e reja. Edhe të juristët ka ardhur international trade, do më të njënë, po jo, edhe mënyrë, do më të njënë, tendenë, do më të thosha, jo të gjithë mund jenë shumë të mirë, por të gjithë do të luftojnë, por të gjithë do të luftojnë që të bëjnë sa më mirë në përzjedhjet që ata bëjnë profesionale. Dhe të jenë të gatshëm që të ndryshojnë. Ju falenderoj shumë për gjithë informacionin. Kjo është një temë e pafundme, e vërtet. Ndoshta një tjetër, po do të ta marrim specifike herën tjetër, jo për gjithë profesionet e reja. Unë ju falenderoj shumë dhe ishte kënaqësi. Falenderoj të gjithë shikuesit e televizionit Skan dhe ju përshëndes rishikimit Martin që vjen në Fokus.